Në kuadër të fushatës zgjedhore, kandidatët për deputet të Partisë Socialiste për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit kanë zhvilluar një takim me banorët e njësive administrative Ishëm dhe Manës, dy më të goditurat nga tërmeti i 26 nëntorit 2019. E pranishme ka qenë edhe kryetaria në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, e cila u shpreh se brenda pranverës së 2022-shit procesi i rindërtimit do të përfundojë. Kemi dhënë 230 bonuse qëraje dhe gjithë familjet që janë të pastreja sot apo që janë në çadra apo që janë në proces të ndërtimit të banesës së tyre, do të kenë garancinë që do të marrin bonusin nga shteti deri në përfundimin e banesës së tyre. Nga 300 banesa që janë në këtë njësi administrative, ka filluar puna për 200, pra Ishmi bashkë me Manzën janë më përpara në këtë proces dhe presim që shumë shpejt fillojmë dhe pjesën tjetër të mbetur dhe brenda pranverës 2022-shit ne të arrim të përfundojmë këtë proces dhe mos kemi më asnjë shenjë nga tërmeti. Ndërsa kandidati për deputet i Partisë Socialiste Jurgis Qyrbja gjatë fjalës së tij ftoi banorët që në 25 prill të votojnë Partinë Socialiste. Se Edi Rama kryeministër dhe Partinë Socialiste dhe jo këto partitë tjera. Sepse Edi Rama ka treguar se ditë bëj shtet. Edi Rama ka treguar se ditë bëj rrugë më të mira. Ditë bëj shkolla më të mira, ndërtesa më të mira, banesa më të mira, shërbime shëndetësore më të mira, shërbime rastësi më të mira, shërbime në energji elektrike dhe ushqyerje më të mira.